Pa dyshim që e favorizon. Kjo është e dukshme. Tani, jemi koshien që 10 vite pushtet natyrshëm që kanë pesh në tyre dhe që normale kanë ndikim goxha dhe në elektorat. Dhe është e kuptueshme që një pjesë madhe të fitores ne duhet ta shikojmë pikërisht tek dobësia që ka opozita vetveta. Dhe është garancia më e madhe kjo lloj opozite për vimësinë e socializmit në pushtet. Ky është fakt i dukshëm dhe që edhe shumë faktor politik që edhe opozitar në nëzë, apo jashtë kamera e pranojnë këtë fakt që duke që rrugë e tyre do tjetë shumë, shumë e gjatë dhe sa të reformatohet, jo të reformatohet opozita. Dhe ku flasim reformatim opozita, këtu duen, janë dy opcione, me përdën brënda apo pa përdën e cila mund të jetë e pavlefshme ose pa ndikim më në jetën politike shqiptare. Pra janë të dy opcionet në lojë. Shini mundësinë e krijimit të një partie të re nga radhët e demokratëve mes këtyre grupimeve, zoti Nesturi, apo secila palë përpiqet të mbajë fort logon zyrtare? Duket që logo ka pjesën e saj, derisa dhe PD-ja pa bër fare, themi, fushatë elektorale, pa kandidat në gjitha bashkitë arritit marë 100.000 vota, duket që logo ka peshën e vetë dhe normale që ka. Por jo gjithmonë kjo ka vlerë. Ka vlerë për zgjedhjet e para, po për në qoftë se ti tregon dobësi, atëherë ajo logo shndrohet pikërisht në të kundërt e vetë dhe që do të bien kuotat e votave. Mendoj që do të kemi lëvizje krijim e partisë të reja, mund kemi ndërcurje të partive të reja me njëra tjetër për të bërë grupime të reja. Mendoj që do të ketë shumë lëvizje. E shini faktor lëvizje në bashkë, zotin Nesturi, që mori një rezultat shumë të mirë në Tiranë? Lëvizje bashkë, të themi atë që është një lëvizje e cila u mundua me një lloj populizmi të marë votat të të pakënaqurve të atyre që janë me politikën shqiptare, sepse realisht ne duhet të themi këtë gjë që politika shqiptare është një krizë të thellë besimi. Ky është, pra nuk është vetëm opozita. Vetë klasa politike ka nevojë për shumë shndrim, për figura të reja, për moral të ri dhe për të përgjigjur dhe sfidave të kohës. Shoqëria shqiptare ka evoluar, por nuk ka evoluar në të njëjtin kuadër politika shqiptare dhe përfaqësuesit e saj. Pra, duke nisur që nga drejtuesit, deputetët dhe faktorët e tjerë politik brenda tyre. E qartë. Mendoj që Lëvizja Bashkë deri tani me populizmin e saj e ka mbështetur gjithçka vetëm tek një figurë, që është zoti Qori, dhe nuk mendoj që ke një figurë vetme mund të ngrihet një kauzë e madhe.